Dhe këtu po shohim ni Kini pas disa Nashta Nissan përbashkë e kena interes përbashkë. Nashta Nissan përbashkë e kena si tipa, është i morëm sa në të bak me avash, si përdorin këta. Do me thonë ju jeni rrugës, po thjesht jeni tu e marr me avash. Po, s'po dojnë me parazgjiku të ardhme na, unë të paktën. Kështu që Po shembull, a kimë thirr kur kryet Big Talk me listën me dal, me pi, ni kafe. O, fëm pa tjetër, sa navën, shpe nuk është që kena pi kofe fërë, se kjo ma shumë ka pi bëbër të dysha, nuk unë pi kofe, po, mas emisionit kuptohet. Vetë fakti që po bojmë bisht ka diqka, shpas diqka kështë.